Hello! Hello, cu e mă le? Ce? I-am te prit vizen? Ca ne țaid? Ce-a orda? Cote chia? Pune mea? Îmi pun ue! Bravo! Bravo! Bla bla bla! Une pun noi? Bravo, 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 bravo! Cur me orta șene, cur munis? A, doi, te din! Paret nu ca n-ard! Tu ce ai mereu neparat pa... Ce? Bile, bile, bile... Chelsea... I kjerit ta? Autorizimi kretin gati veç paret po mungojn. Paret edhe tani janis puna. E komenu në punën e pareve dhe e këm gjith një ide shumë të mirë. Hajde. E këm gjith këtë vena atje, me punu e, këtë punej zdo muj t'i do t'i ka 50 erë. 10 vjet t'i do, zdo muj ka 50. Aj, këpë. Ma shumë bile pi bjen. Jo, pane nuk e këshyri, për së pak pak nuk e këshyri. Stop, stop, shpinës tu. A ki men kryti? Jo, qysh, no, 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 no. Shkohen kredit doj, bën diçka, pa pare nuk ka mundësi, nuk ka kur zhë pa pare. Pare, burëm kjeti, dhe të më besu. Hej, nuk hec kështu, këtu e shpinës. Që 20 vjetë, pro, 20 vjetë ka 50 vjetë. Hej! Blen shpime të omas 20 vjetë. Jo, ndiko, kështu nuk shkon. Shko, a ki shpi, tone? Pa, me të babes, shpine babes. I duk, të shka, shite një pjesë dvogël, e tjerat letra që i ki, shko që të në amën tona, ruju kujdes, edhe qomi letrat mu, unë e ti ruju, e kom sejfin këtu, im sheli me dryj, që ku e kom sheli, që qëre? Im sheli letrat se kur të vjen ti këtu, kushtarun shpin të ato, ta morin vlaznia shpin. Ta hanë pasurin, diga muë, unë e menoj vetëm për ty. Këti bëj për ty, qëre këtë gati i kom, unë e kumë punuë, kumë bë plot plane. Qëmi pare ti, mu stanin, u ti shumë shpet kimi bë ato i parape, ti për shpet. Këta thëjnë, të në Zvicër ka pare, hajde edhe më hi e këm pe letra vëtë, ma morin shpinë. O, po, valoj, këti marin, ma mire ki qëmi ti mua. A vëzë, këm njën e që si rrasë, që këm doja... O, po, kom jaft, doj, këtu është gjelozia në pytje, si që shojnë, doja ka shku në Zvicër, doja, thënë, ta shaj fiton pare, a i kështu, u, shumë rëzik është, ta, qëmi letrat mua, unë e ti rujti, heq mu stanin, unë e më shefi këto letrat edhe, është e sigurt, ma mire... Amon, i kam edhe dhe pyetje, në i kam edhe dhe pyetje shtes. Hajde, që farë pyetje paske? I kam burimet e mi atë thetin një uze, kam një kolegë që i hullëm të në krejt, nuk lenë sen pa qitë në pa. O, hajde. Dhe, aje më tha, aje me burimet e tina të sakta, kur flas me burimet e thetit, ki kujdes e në shumë të sakta. Hajde. Ta ti ishe konë martu me... A e kom për para martu me a? Qërem, kja tim tash nuk është më full tash, amë... Okej, shajz draf, jem kon një 7-8 me të... Po, jem kon, pse? Me 7-et burra! Me 7-et burra të ndryshën të! Halt i shnauti, pse? Me rëndësi është unë e ti, ja nisëm noj! Zero, ja nisëm për sfilimit, leja... E ata 7-et burra që se gollë, a? Kur gjë nuk është aja? Kur gjë nuk është aja? Ajo është niks? Aja kur gjë nuk është? Tjetër shka aki? Hajde se... Shtatë... Hajde, ti e numër një tash, ti e më rëndësi. Ti, numër një. Mreki, qau, shku, hajde. Shis, raus. Në shajse. Amot, tash e knej ki kujdes. Po, normal, po, tash... Doja nëmër 1. Tash doja nëmër 1, normal. Nëmër 1, doja nëmër 1. Ju bash nëmër një, se unë e kom një qanë të vogël, e kom një bos, edhe ajo është nëmër një për muë. Amo, mas qanët vjen ti. E ku e lënë ato në garoz dhe ku? Jo, hej, shpinës tu, a i flanë me muë. Po më reflen me ty që e të tonë, edhe të shkon garoz da? O shumë, jo, ajo shumë i mirë, ajo është, o shumë loqë, bosi vukëll, jo, ajo flan me muë, o shumë. A
Ka shana, unë nuk dhe me fletati, për ma hana i gisht kome sa bryllina. Pa ju mbron mu se unë jem vet këtu, famën vet, aj, unë mbron mu e. Ashtë moshkëla kuder? O, moshkëla është, po kime pa shumë i mirë, shumë i mirë, o kime dashtë të dhe të shumë. Edhe, tregu foto tu atë për më adaptuaj adhen me po, edhe ti tani kur del me hec, me të shpacirën, a përde? Bësh me dol me hec. Aj ty donë edhe ty, tani ka me kanë shumë i mirë edhe me ty. Doja me dol me qenë, me thonë, më mzatit muna, tjena i ne këshi jemi, së ne kam të këshi Zvicër. Më pohër. Ujo, krejt kanë qenë këtu, das is normal. Krejt kanë qenë a vogël. A dhe na kena, pa kena për jashtë, kena shupë. Na, ashtu i është palidhe. Qani du të me kanë ofër, qani flenë me mund krevet. E që tha një strete me ekipën e tina që ti kishe dhe dëfmi. A ki fmija? A e shumë palidhe doj. Menova që po folim në diçka kështu, ti veç kësi pytje palidhe. I kam një pesa gjasht, pëse? A pesa gjasht, qysh pesa gjasht? Pa, jem bo shumë, tash nuk përdi ti e kam bon stres, mo, oh my god, unë e menoha që ti po gëzohesh për vis, ti po më vetë kësi pytje pa lidhje, das is nicht wichtig. E ku janë ata, arrin me ty? Baba vetë, unë e marrë veç alimenta. Ata arrin të baba i vetë, apë? Je kam bon nervos. Entschuldigung. No, nisht stres. Daja tut mi lajt. Je kam bërë nervoza. Une nuk kam qef që shtu. Që gollë, leja aty në bobave dhe. Qka për më intereson edhe mundi me aki? Lej që atje, kur mos i merë, heq. Okej. Rima vesh me qenë. Okej, po. Porët krejt merë javë aty në. A, më në ka bos. Më falë, me bosi number one. Doja number 2, bosi number 1. Po, sa mire ku përështë. Aty në mësja më mërët minis, vesh përët më rjefë, zdo mu. Das is nicht wichtig, aje nuk është interesant. Interesant është... Qa u shkue, ra u sfshis. Po. Qërë e viza? O, e kukur. Ej, e qa një vane të shka pe burime vetë në stretit, janë fakta ato, nuk janë. Ta shë thome, si kur berat bëzhala këto gazetat. Ej, kush është ai nusreti? Kur fol në streti, kur... Ndigo, ai nusreti kur të mshe mua, mus po dashuru, di ka një të bën ty kse... Kadal, ai ma ka që mu një tip, një video, që ti, ja kishe morë pasunin e bobes, ja kishe morë krejt, shumë pore kishe morë. Ai, thuj që përrej, thuj nine, a? Rana jenë atoj, oh my god, manipulime, jo, unë e kam shumë shoqe që më gjelozojnë, te për gjelozia maga është këtu, kush ka pare ka dhe arme, që ti... Pa, te shumë ty ta haninati, se te berat, te Abdullah Hoti, Dula nr. 1. Oh my god, nuk e di kush është taj Abdullah Hoti, nuk e në gjo, po shumë a ka një nati mua, shumë, edhe ty ka me tapati nati, ki me po, krit ka me tapati nati. Dhe me thonë najnë, a? Kur t'pallon kore, po normal që najnë. Pre t'allë që e në provit, e? Jo. Ja, papa. Lidhja... Doj ruju se ajo është më shtruse. Mi ka marrë 10 euro, as viz, as sen. Ma ka shi tokën e babës, edhe kur gjo, më shumë, ruju se ajo të më shtronë, është rence, është... Hej, interneti nuk o ka bon, nuk o kam interesan aja pun, aja është ran. Total shajze është aja, shajze. Ne, doja ish habe dilema. Shajze, li atë. Doja ish habe dilema, për që ta du të me menue doja. Koncentron jetën tëne, që kja koranësi? Qa me ti mu paret, këtë ka me hecë puna mirë. Këta armisht kira milion për mas, hiq mu stanin ty. Mire ki, curik, raus curik. Edhe, se mu dëk pak me ka pëshë, se këta me ka pëshë, shëmim dhe levegji, që ti nuk i besejën. Po, dhe levegjien, me ka pëshë, hiq nuk bon, hiq. Hiq, raus, qis, curik, për mas, raus. Stans puna vyna ta njerës, ti koncentro, në ty edhe mu edhe mirë ka mu bo puna. Musaro, a? Po mi letra
Edhe, ma e për vete se gjelozia është gjithka, qëmi të mu letrat, që të shpinë e tokën e qka të mund është në mëndon, edhe mu së bëta e për këtoj pare, këtoj në shumë pak, kena me kesh për këtoj pare, kur të vjen të këtu, kur të hajna bashkë, dreka, darka. Apo, ti pagu në fillim, daja ishë habar, ka në arbajtë në fillim. Unë, jo, në takëm gjithë punën, 2-3 puna jenë gati për ty, kësi puna kështu, tak. Edhe gel. Shumë. Dojve. Shumë luks është jeta. Ja, kë me ka poq kësë që mi shkon majmun. Po, e kris. Lire në majmunit e kris. Ja, nuk i besaj. A mo për qitë punën, për qitë punën e letra. Ti vetu mu besom, vetu mu. Tashtë që aje. Une. 100%. Une 100%. 100%. Une pasha ty krejt ka me kon regull. Bëbe që... Së është që kjo i vërtet që për rëtë që së përën? Pasha vizën që ta kumpo nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nuk e në gjuat njeri, nuk di. Bëbe, halo, dikën. Nuk e di kush është taj, nuk e di, për nuk është me rancia, ja pun. Me ranci është ti edhe une, edhe mi bo krejt punë sekret pak mi moj, me mi që letrat, une ti paloj këtu ti siguroj, kur djen ti këtu krejt ka mu bo, o krejt ka mu bo shumë mirë. Ndroje temën, atin me qitë pite... Ama dhët me në stretin, dhët me menu më konsumë... Li në stretin, se në stretin takoj nati, në stretin gjelozon ty, oh my god, bistu dum! Në stretin takoj nati ty, në stretin, a i mu vetë ka me mshkru, kime pa, a? Në stretin lakman, li në stretin... Kojna me shkru në stretin? Muë, kime po ti, në sreti është shumë pes është në sreti. Mendoj që është pesaj. Mire kise, qysh me të shkruaj ty? Gruës të shokët, kaj ka hikja mena, kuri ka hikja mena ty? Ja, zdi. Por, hes që tash, që të kryje, që tash ka me aboblak. Une në shumë, veç me ty. Qashtë. Qashtë, ekstëm. A din me qitë pite, fli. Shumë. Mi hongër i ha, këm qef edhe mi blev, ka edhe me shqit, mune s'mi fletit. No, jo, në kam qef vetë mi qit, kështu. Me... A në qiti, kësh pët nëllë? Po nuk di, mu pëm vynë dikosh një njeri që din me qit kësi. E mos me dit, se nëra? Shajze mos me dit, shajze bët. Jo, ja, mësove, që tash mërë ka me shku, me këshur nëllën që pëpëm, për shumë ka lajbre sa e ura, mësovesh. A mo, ej? Në më ponaj shqiptara tje të qitë një bani acenu integritetin e dojes. Ja, kjo është sekreti jonë, veç me smeje, teje. Mi mshel perdet, po mshenaj shqiptara të. Jo, këjtë msheli, tje që e të flinë edhe knaqë. Mirë ka më bo. I love pite e më fli shumë i kona. Po me nëna dhe të rrasë nëse. Ej, musë më bënar vasë po me nëna. Mosu mba nervaz, nuk ka qka me menu e këto. Këto thonë, zeit is geld, time is money. Une nuk kam ko me mendu e. A i kërë seriosisht? Ska këtu qka me mendu e. Për konë, doja arbajten. Qelsin e kumë ba punën, kontratën, krejt i ki gati, ti veç kemi mi quqën të i pare dhe mi anis. Vas is los, pëse s'po më beson? Kos më le tha? Ha? Kos tha? Pëse s'mi ke quqë halje pare të pra? Si këm pos, dhe të me shiti shka. Oh my god, jenë paka të i pare, hajde, une po du me punu, po ti po më nalë. Unë e përdu mi anis punës, t'lutë në, bitë, a më shpejt, ha? Musë më bërna? Vesh nëse nuk shkejmë burgë që ka me rejtë ashtë në stretin. Musë, tërë, leti në stretin, bënja bloka atina, lesa... Maj, që kishin mene, a the ti, a jem shkru mua. O, a i rënë në stretin, las in, a i është budala, te brauhën vje nishtë. Mire, it's dum, në stret dum. Veç për muë, s'ka në sretë, s'ka kur gjotë, ty kush... Fil gjelës. Po, garant shumë gjelës, shumë ketë, edhe mu shumë më gjelozojnë, te për më gjelozojnë. Haj, rrasë nesëra. Ketë ka mu bo mirë, ketë ka mu... Normal që bëhet, normal, dojën zvitër dhe fil arbajten.
Po, normal, normal. Unë kam... Kështë aja... Si, fil... Zeit is Geld. Zeit is Geld! Fil arbeiten, fil arbeiten! Fil, ti pëm... Kështë. Pejt pëm sohe. Nisret, nisret, fil gjelaz, fil dumë. Gut, ja, nusret scheize, nusret scheize. Scheize egal, nusret scheize egal. Ah, ja. Veç hajde, që mi ti mu paret edhe ka u bom mirë? Nesta, nesta, e kim vesternjen. A me ti që me vesternjen, a me rio? Jo, me vesternjen, po qysh, ke mujt me prit, hej. Log, këqyru mua, unë jem shumë njeri besim. Ta, shte mire ki. Nusret e fil stres, fil gjelës, fil dum. Fil dum, ja. Ja. Unë e ti, ti e number one mas bosit. Bosi, number eins, daja number 2. Po, po. Edhe, kur të vozit veturën, bosi ka qep mull për para, ti do shmull nge pek. Ish nge pek doja, që e të thënë? I'm sorry, apo qështu është. Kur nuk jam unë në vetur, ajo është pak nervoz, edhe ka qef mull për para. Edhe, po, qështu është puna. Apo se, bosi number eins, doja number 2. Ja, genau. Tschüss. Hajde. Morgen, morgen veste, doja vesterunjen. Versprochen, aber, ha? Versprochen. Okay. Tschüss. Ciao, ciao. Dann, tschüss, ich finde voll a Bosit, Germanist. Schöne Grüße. Schöne Grüße, Bosi Nummer 1, doja Nummer 2. Ja, genau, genau. Tschüss. Tschüss, tschüss. Schlafen gut. Ja, ja, und ich flehme Bosin. Röhe, Patan. Patan, ich ist kommes. Jo, a i mund tanë shumë. A është qena kuder? Êshtë i vogël, qena është. Ja, hajtë. Qësë? Ciao, ciao, hajde. Një mund.